ky ekip bën të parë në grup. Kishin 100% drejt për nivelin e lojës, jo për rezultat. E kuptoj. Profesor, po, shumë, justifikimi, një herë ndodhë të bashkë mirë. Shiko mua, mund të rivesh dhe 15-0 të kesh lujtë shumë mirë, a? Jo, dhe kur, I kemi parë në profesor, ju e mbali mund 7-1 Gjermania me Brazilin. Po, po. Qarë, tani nuk ekziston Brazili, do më të dhe ishte në Brazil. Tjetër gjë rezultati, tjetër gjë lojë. Të po thot pra që gjë me lojë. Do të cilësin e lojës, pasit vinim në Maracana. Në Maracana, me në mund. Kemi qënë shumë agresiv. Tani, fetra, njeri ka thënë lojtarëve që mos uni fort, hiq një qazim laçi, që dha shenja, që dha shkëndija, që luti me shpirt, edhe u gëzu me shpirt. Edhe ma dhe mirë. Që mos nga trohemi. Nuk ju ka thonë mos luaj fort. Problemi është ti fale, është çështje teknike, shikoj çik shokun. Ilirari thot nuk ka qëndruar aq fort sa duhet ishte aty në rolin e tij. Shikoj mua, ka të bëjë me pjesa e eksperiencës në turne. Sepse trajneri jom për fatin tonë ka eksperiencë me klubet të pakët, për ne është e mjaftueshme se vjen nga niveli i lartë të futbollit luajtur. Kishte vullnetin e duhur me punun se ka nevojë të bëjë karrierë, janë element shumë të rëndësishëm. Por këtij eksperjenca në turnej mungon si drejtues. Ja do ta krijoj. Sepse po sigurisht, ne po. Pesha, Jonida, Jonida fun frit frice. Shpjegimi, ja, shpjegimi është. Sa më do ta krijoj kurrë sa eksperjencës trajnerit çon këtu. Un po them këtë. Nuk është se po kishim për të jetë pa eksperiencë. Do të kisha fut Italia 4, na kisha fut Kroacia 5. Nëse ne do të bëjmë që ne të sulmojmë Italinë, të sulmojmë Kroacinë, do ishte fatale. Që do të thotë se kishte 2-1. Tani, Italia dhe Kroacia. Çuna bëjmë një bë. Sa ka qenë ai? Më fal Jonida. Edhe një fjalë. Sa ka qenë ai rezultati? Të falë 75% fushës. Nuk e kam falë. Pa rezistencë. Po le, po them për rreshtimin, nuk po them ty si. Do të harrojm, kemi 9 ndeshje me Spanjën. Ha. Të nënta humbje. Faleminderit këtë doja thoshja. Mos e harrojm me Spanjën. 9-1 është. 9-1. 9-1. Mos na kujto sot një ditë para ndeshjes të lutem. Jo më. Është bukur është ndeshja e 80% e lorëve që kanë bërë deri tani. Përveç Gjermanisë, majsa kanë pasur pothuajse kanë pasur gjithë ndeshjet. Të gjitha ekipet po presin. Po presin. Nuk po japin maksimumin. Absolutisht jo, kemi. Po nesër ne nuk duhet presim. Dhe përsa i përket Spanjës, duhet të presim. Duhet të presim dhe do të luajmë kundër Asun. Mendimi im. Megjithë Jonida ka një diçka nesër, edhe sikur duam mos presim ne do të çojmë dyta dhe apo më të mos e lajmë rrotë keq. Po jam me profesorin se po i kush është kemi shumë Spanja me Asun që ne kemi dy pasë direkt pasha nesër. Do të dalin ato personi. Jo, një sekondë. Jo, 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 se do t'i analizojmë emrat në pjesën e dytë. Sa i përket asaj, po e di do kalosh reklam, po në qovë se do, do më thënë të kujtojmë atë përse përfshihemi dhe në kam ndjenja komtare gjithmonë kur ku që zi komtarja, le të kujtojmë se si e kemi përjetuar golin e gjigandit Sokol Kushta, po nga dëgjone përshëndes, Sokol e di se sa të dua dhe të vlerësoj, me Partizani Beogradit. Dhe ai trëndafili kuq që ra në mes të fushës kur Kushta ka bërë gol, ajo ka qenë domethënë ai është goli historik i shqiptarëve. Ai është goli historik i shqiptarëve. Prandaj jemi vend shumë i vogël me çfarë ku të shkojmë. Ku? A shqyr që janë këta çuna trima dhe na përfaqësojnë ose ata të tjerët që punojnë nëpër kryeqytetet e tjera të botës. Do të thuash një gjë të fundit përpara se të shkojmë publicitet, se pastaj në kthim do rrim te pjesa teknike. Do mundohemi të analizojmë pak formacionet e mundshme nesër. Edhe emrat edhe disa lajme që po qarkullojnë për Jamalin, që me sa duke do tjetë problemi dhe telashi më i madh i Spanjës në këtë kampionat. Është 16 vjeç, o? Është vetëm 16 vjeç, do të diskutojmë për pak se sa problem mund të jetë, sa mund të kthehet ky në avantazhin. Problem botror, nuk është problem i Spanjës. Dakor, po mos ta diskutojmë. Po se kalon orën 9. Mos ka diskutojmë tani. Ne shumë mendoj që ne nuk duhet mendojmë se si do luajë Spanja, por thjesht duhet bëjmë analizën se si ne do të ndosim. Ne duhet të rrim të përqendrohemi dhe të përqendruar sepse domethënë çdo gabim më i vogël, një mungesë mos përqendrimi, do të ishte fatale sepse dihet niveli aty ato të godasin me gabimin më të vogël. Mirë, shkojmë publicitetin e parë, kthehemi pastaj të vazhdojmë analizën, të paktën të shohim ato formacionet mundshme, probabilisht se si mund të jetë ndërtuar me emra dhe me pozicione loja nesër, diskutojmë pak çështjen e Jamalit, që sot është një problem botror, edhe është një nga diskutimet më të mëdha dhe gradualisht më pas si mund, do me thënë, qëfar rezultati mund t'japi Shqipëria nesër dhe si do t'jetë e curia jo në kampionat me të gjitha skenarët e mundshëm të rezultatit të ndeshjes nesër.